Tuneli poshtë Kalasë. Poshtë Kalasë. 80 deri në 90 metra. Një gjithë të pyes, këtu sistemi ventilimi nuk është se funksionon më? Jo, sot jo. Thjesht nga këtë dyrë do më dhënë që janë hapur do vend, tani është ajri ri. Po. Që është kjo dhoma që ka një vazhë të robë vazhë të pikur? Kjo ishte dhoma e personit më të rëndësishëm të asaj periudhe, si që ishte sekretari i parë. Dhoma e sekretari i parë? Kjo është dhoma që a i thvita, punata? Po. Kishtë është do gjithë, që bëndë si zyrë dhe si do më dhe fjeti. Atere, kishtë është do gjithë që i nevojtej këtu brënda, kuptojt në atë periull, por fatë ka i siqë këtu janë të vetëmet objekte që në gjerë. Se pasë prejkë dhome së vetëmet parë. Kuptojt disa objekte, këto libra, revistat, sërse janë të asaj, do me i përki ishin në tunel, po i, disa prej tyri i përkisin në asaj periudhe. Ja vendosur pas 2014-ës, kur u hapë. Ky person ishte dhe një person tjetër që ishte, do me sa dy personat më të rëndësishëm që ishin këtu, ishte sekretari i parë dhe kryetari i komitetit. Të dy personat kishin dhe telefonat në dhomat e tyre që shërbenin do me direkt në rast të një emergjence mund të komunikonin me të tjerët që ndodheshin në Tiranë. Këto, faktikisht, ka në të gjitha këto janë të gjitha dhomat, kishte elektriciteti që vinte nga generatorit e të gjitha dhomat që ndodheshin këtu, shërbente për sistemin e ngrohjes. Tamam, nuk e di se çfarë përdonin për ngrohjen, për shkak se siç thash, çdo gjë u shkatrua në atë periudhë. Dhe ngrihen qartë sikaj. Po. Këto thjesht janë dëmtuar në ato vite. Domthonë çdo gjë që shikoni është siç ka ngelur, thjesht këto pjesë, domthonë kjo është dhe një dhomë tjetër që janë dëmtuar, pjesa e sheshit. Të kujton shumë. Këto prodhoshe në Shqipëri, është me ma. Dhe të kujton kapelen e gjyshit, të kujton pautën e babajt, të kujton qadër që vijet është këtu. Të kujton gjithë shka nga një jetë që nuk është më. Si që është edhe gjithë shka të regohë, këtu në e luftës të tonë. Që nuk është më, sepse po vjen në nxehtë. Kjo është dhoma e fundit për të vizituar. Faktikisht, tuneli këtu brënda, me gjithë mund të duket si labirint, është forma e saj është mëse shumë të katrore, gati 80%. Gjithë tuneli është katror? 80% me tunelit, dhe pjesa katrore është direkt poshtë Kalasë e qytetit. Pra ishte pjesa me mbrojtur, ku dhe ata kishin dhoma dhe fjetjeve. To ishte dhoma dhe fjetjeve? Po. Kjo është pjesa me mbrojtur, ku dhe dhoma stafi? Jo, ka si pjesë stafi. Jo. Është grupi. Është grupi, po grupi kujt? Grupi kujt? Është grupi. Duket se është për pjesë një. Se kuptoj. Se nuk duket. Është bukur, ne flasim me gjuhën e kësaj kohe stafi tash. Po do të shkruaj stafi. Ky është pjesë e kuadrit. Kuadri. Sa emrat në dyrë tregonin vetëm pozicionet. Të rrugë pozicionet, po. Hierarkinë është në kohë, po të saloma ishin dhe më dhe të sa ishin më të vokla. Mund edhe të rrinë në këto loma 2 veta 3, ose varet si shtash në matësi e lomës. Tu është informacioni këtu e të në atërë? Po, këtu ishin në film. Po, rejbo, po, okej, se të tani e një matë, informacioni të përtet. Të duke si jela veri, të duke si ku dhe në ku dhe, por që është ideja, të është ka orës, po të kalas, andaj i fund dhe kalakombe. Ti më thënë që nuk e përdorni fjalë katakombe. Jo, nuk është se përdoret. Ju thoni tuneli i luftës së ftohtë. Po, kështu një jetë më saktë nga të gjithë. Kjo është një jetë dhe këtë keni mënyrën asaj. Tuneli i luftës së ftohtë një jetë do mund qof nga ne na vendasit, qof nga turistët, nga vizitorët. Kjo është dalja. Ky është fundi. Kthej hym. Dhe ky është një super tunel për të vizituar. Kur të vish herë tjetër në Gjirokastër, po do të tresësh ato që fqitë e ja të shikosh tunelin në luftës së tokë. E ja të shikosh një histori nga e kaluara. Nuk është prall nga e kaluara, është histori nga e kaluara. E ja shikoje edhe më trego
edhe diçka tjetër do të kërkoj, ti që do vish ta shikosh ose ti që e ke parë. Kur shikosh këtë emision, dhe nëse ke qenë dikur pjesë e Radio Lojës 87-s, ose nëse ke lidhje me një prej ndërtuesit e këtij vendi, ose nëse ke lidhje me një prej njerëzve që kanë qenë në këtë vend për të ndërtuar, për të punuar apo për të arsye të tjera, do doja të më shkruaje në dritare@televizion.gmail.com apo të na shkruaje në Instagram dhe Facebook të na tregosh më shumë.